Ka vajza Iva që vinë në klinikë dhe thonë dua këtë sepse e ka bërë shoqja ime apo dua këtë sepse kështu do më pëlqente i dashuri. Ka, Pikërisht me realisht. këto shpreha. Ka realisht që vinë do me thonë me celularin dhe fotografin shikoj dua buzët kështu. Apo kulmi ka qenë me një vajzë kur më vjen me një foto të një vajze tjetër të huaj, nuk e di se ç'ishte, komplet filtra në fytyrë. Tha, a ma bën dot fytyrën kështu? Me filtra. I thash, jo, nuk ta bëj dot, i thash, dhe askush nuk ta bën dot fytyrën kështu. Ti ke një fytyrë shumë të bukur siç e ke, ne mund ta mirëmbajmë, mund të ndryshojmë gjëra të vogla që ty mund të shqetësojnë, po kështu ti nuk bëhesh dot, sepse ky nuk është një as ajo që është aty nuk është kështu, i thash. Kështu që është ndikim shumë negativ, do të thoja, dhe duhet të flasim vazhdimisht dhe na takon ne që jemi do me thënë profesionistët e lëkurës dhe ata që e ndërtojnë të bukurën në lëkurë deri diku, që të ndërgjegjësojmë, sidomos moshat e reja, se po bëhen gabime të mëdha dhe të rrezikshme.